Po në dhe fundit se duket se ka kriruar shqetësime shumë tek ju dhe skuadra Dinamo Vite. Besoj se shqetësim futbolli, prandaj është edhe i bukur dhe i pa parashikueshëm, se duhet të jesh për 90 minuta i përqendruar, se të ndëshkon aty ku ti mendon se nuk ndëshkohesh, por nuk kemi pse të jemi shqetësuar, sepse po ta shikosh përveç 15 minutave të para, 20 minuta Vllaznia dha kishte 2-3 mundësi të mira, por që edhe atë dha me linja tansore me topat në ajër, sepse bala i bën diferencën dhe të krijon panik në zonën e portës tonë, por duke pas parasysh me atë dominim, besoj mas minutës 25, ato situata loje dhe ato raste që kishim, të vjen keq që ne mos të dilim pa pikë sot, sepse ajo pikë ndoshta do të na jepte shumë më tepër siguri dhe do të na çonte afër objektivit. Por mendoj që duke pas parasysh që Vllaznia ka qenë pothuajse që gjithë kohës në vend dytë, të luash si barabartë apo edhe ta dominosh, kjo tregon që edhe ne meritojmë të jemi këtu ku jemi. Pa tjetër, sepse sidomos dhe kur vjen nga një lojë shumë e mirë dhe me situata pra që shkon ke goli, të humbësh ato raste me dy shtylla, besoj se vjen shumë keq. Profesor, dhe dia kampionat Dinamo Sërishmi e synon fazën finale? Pa tjetër që po, ne do të luftojmë fort deri në 180 minutat e fundit, sepse kemi ardhë këtu me sakrifica dhe do të luftojmë fort siç luftuam sot. Pastaj futbolli është ai që është që të dëshkon aty ku ti nuk e pret, dhe sidomos kur ti ke pos shënove do të psosh.